18-a në 2022-shin, do doja të ndalesh apo kështu tek motivet që dëgjova në kronikën tuaj në lidhje me tërmetin, me situatën e tërmetit dhe të pandemisë. Kam lexuar pak më gjerë raportin e PISA-s, megjithëse është voluminoz dhe kërkon kohën e vet, ndërkohë që edhe 2-3 volume të tjera ende janë publikuar, ku thuhet që 100, domethënë përmendën dy faktorë në rang global pandemia dhe po sigurisht që edhe Shqipëria ka qenë pjesë e Covidit, pjesë e pandemisë, por ka një mesatare të përgjithshme të rënies së këtyre kompetencave duke pasur parasysh pandemin dhe Covidin. Pra, mos ta vëmë Covidin si kur kemi kaluar vetëm ne, sikur ka kaluar vetëm Shqipëria. Një gjë pra faktor që sipas meje nuk qëndron. Kur kanë rënë në një mesatare 2 pik, 3 pik, edhe shtetet të tjera, ne nuk kemi këtë, pse të kemi këtë rënje për 47 pikësh, 50 pikësh në shkencë dhe 69 pikësh në matematikë. Siç është edhe tjetra e tërmetit, të cilën unë më duhet ta rrëzoj, në raport thuhet që 12 qytete janë prekur jashtëzakonisht shumë nga pasojat e tërmetit, gjë që nuk është e vërtetë, dhe jepet një shifër e fryrë në lidhje me nxënësit të cilët sipas pasojave të tërmetit nuk kanë ndjekur shkollën. Këtu do doja të hidhja ndoshta edhe pyetje në mos idenë që të dhënat që kanë ardhur nga institucionet tona shtetërore nuk kanë qenë të sakta në lidhje me pasojat e tërmetit, por nga të gjitha kundërshtrimet tashosh duke lënë edhe këtë pjesë, të dhënat janë alarmante duke pasur parasysh krahasimet e 2009-s, 2012-s, 2015-s, 2018-s dhe 2022-shit. Fakti që studentët nxënësit shprehen që nuk kanë qenë të interesuar, përsëri bazuar në kronikën tuaj, nuk kanë qenë të interesuar se kanë marrë seriozisht testin e PISA-s, tregon po kështu mos interesimin e tyre, një lëshim total të arsimit që nuk vjen nga nxënësit, por vjen nga ata që e drejtojnë arsimit, vjen nga politika qeveritare, vjen nga shteti. Ne kemi theksuar edhe më përpara në disa dalje mediatike, por edhe si forcë politike, që arsimi nuk mbulohet financiarisht ashtu siç duhet. Qeveria edhe pse ka premtuar para shumë vitesh që do të mbulohet me 5% të prodhimit të brendshëm bruto, nuk e ka arritur këtë, nuk është as në mesatarën e vendeve të OCD-s, as në mesatarën e vendeve të rajonit. Ne po kështu kemi folur për braktisjen e shkollës, pra shpopullimin, që ndryshe në termat e arsimit do të përkthehej në braktisje të shkollës. Ju e dini, por të gjithë e din prindër, nxënës, fëmijë, mësues që dhjetra shkolla, qindra shkolla janë të mbyllura. Shkollat të tjera janë të bashkuara sepse ka 30 nxënës në një shkollë dhe 20 nxënës në një shkollë tjetër dhe bashkohen. Siç po kështu kemi përmendur dhe kemi mëshuar fort trajtimin jo dënjitos të mësuesve në kuptimin human, në kuptimin profesional, në kuptimin e trajnimeve e tjerë. Do doja të ndalesha tek një fjalë që ka mbajtur kryeministri para disa vitesh tek trumpetonte të dhënat e PISA-s për 2015-ën dhe në mënyrë pompoze ka zakon propagandën ishte për njohjen e kurrikulave të vjetra, të cilat sipas këtyre të dhënave dëshmojnë që kurrikulat e vjetra nuk duheshin hequr, nuk duheshin përpunuar në atë mënyrë që janë përpunuar. Pra, nuk ka qenë e keqja te kurrikulat, por e keqja sipas të dhënave të PISA-s është tek mënyra se si trajtohet arsimi si një strukturë, si një sistem i rëndësishëm i gjithë jetës shtetërore dhe jetës së qytetarëve. Të dhënat të tjera të PISA-s kanë të bëjnë me diferencat midis statusit që ndjekin nxënësit arsimin në qytet edhe në zona rurale, ka të bëjnë me diferencat gjinore, pra midis djemve dhe vajzave, midis ndjekjes së arsimit sipas statusit ekonomik, të cilat edhe këtu kemi një rënje të ndjeshme, mënyrës se sa përfshirë jehen nxënësit tanë në shkollë, edhe këtu kemi përsëri rënje, herëherë të braktisur, herëherë si të huaj në shkollë, në ambientin e shkollës, me të dhëna të tjera me sa e pëlqejnë nxënësit jetën që bëjnë, edhe këtu kemi përsëri një rënje, pra duhet të them që të gjitha të dhëna që kam parë unë deri tani, ne kemi një rënje të konsiderueshme, krahasuar me mesatarët e vendeve të OCD-s, sigurisht të pakapshme, të papretenduar për ta parë në qasje krahasuese me vende të tilla si Kina, Singapore e tjerë që janë në majën e këtij klasifikimi. Kjo do të thotë që ne deri tani kemi përmendur problemet që ka arsimi, nuk do donim kurrë që rezultatet e PISA-s të mbështesnin atë që kemi diagnostikuar, por
fakte tregojnë që realiteti në arsimin ton tek nxënësit në sistemin e mbar, sistemin arsimor është i tillë. Që nga ana tjetër do duhej përthyer në një sër reflektimesh jo propagandistike, por reflektime profesionale të grupeve të punës mirëfilli profesionale për të marrë hapa serios, konkret për përmirësimin e situatës. Këtë do ndalë që në pak, zënja Sula. Madje, do doja që këtë pyetje t'ja drejtoja Zotit Mehmeti. A është këtë dëm